Kjo qeveri, deri ditën e fundit, do të mbështes çdo veprim ndaj çdo ndërtimi pa leje. Dhe kjo nuk ka asnjë diskutim kudo që të jetë. Por, zoti ministri i brendshëm, do përdoret të gjithë forca e ligjit dhe nuk do ketë njëri që ti prek shtëpin kujt me leje. Ligji do mbroj qytetarin me çdo çmim, një lloj si me qenë një institucion publik. Në qoftë se ti do me prish shtëpin me leje, mund ta bësh pa asnjë vështërsi. Por kjo ka procedura, dhe procedurat janë shumë të njohura. Shtetëzim, shpronësim, po jo bandit. Edhe i ke dhënë leje, edhe thua tani ta prish. Dhe njëherë, asnjë ndërtim pa leje nuk mbroj. As dhe një të vetëm, po këte që bëjnë për qërim e sa për njëri me tjetëri, këte zdo mund të bëjnë kur me në kurrisë të qytetarëve. Ndaj, kërkoj të gjitha agjensitë, në çdo rast të mos lejon, as njëri të prish qovë dhe një ndërtesë të vetëm me leje. Po, ato që po shofun, se këta i kanë të gjitha, kjo është një propagandë terrori, që gjikë ka bënë sepse gjikën e kanë krestu me burë. Ta dini ju këte, absolutisht, dhe dikuja kanë kapë fjet. Rama bënë sepse ka premtuar malin e dajtit, dhe mali po pjell 1000 e vetë po metet mashtrim.